Karakaç, ma kap rrugën. Po mi përqafët që bare. Thuj edhe shoqes Ballukut të jetë në lekse. Jemi te zona e saj, të jetë në lekse, shiko si kanë ikur. Ka ra fare, o, Karakaç. O, shoku Karakaç, kam pjellur gjitha shtyllat një nga një. Shiko atje fund, pa hyrë në Tërbuf. Pa hyrë në qendër se këto do të tregoj, bëra zej si ka rana ajo. Është si flamur gjysëm shtiz. Po më vonë, ndoshta atje është bërë si krevat për të fjetë natë, po do vemi atje afër ta shikosh. Karakaç, mi kap këte, edhe në mes, kapi dhe këne, si si ka ranë, ka, po të dalësh tu, oh, oh, si kështu, me ne drejta me shiku shtyllën, shiko si ke gjitha këtu po të dalësh, hajde jepja një vizual shokut Karakaç këtu, mi kapi çik shtyllat të gjitha, ja shikojni pak shtyllat europiane që kishim.